Përshëndetje miq! Siç e dini, po hyj në një shtëpi të re, me energji të re, plane të reja dhe një kapitull të ri të jetës sime. Këto vite më kanë mësuar të vlerësoj më shumë qetësinë, kujdesin për veten dhe ato gjëra të vogla që na bëjnë të ndihemi mirë. Ka ditë kur lodhja, kockat apo shpina më kujtojnë sa e rëndësishme është rehatia dhe një gjumë cilësor. Prandaj unë zgjodha Flyflex Spine Comfort Pro, një dyshek ortopedik me teknologji italiane, pa susta, me njërën anë soft memory aloe vera për një ndjesi të butë relaksi dhe në anën tjetër më mbështetëse për t'ju përshtatur nevojave të trupit tim. Dhe nuk ishte zgjedhje vetëm për mua, por edhe për gocën time, sepse dua që dhe ajo të rritet duke pasur rehati, gjumë të qetë dhe kujdesin që meriton. Ajo që më pëlqeu më shumë është se së bashku me dyshekun vijnë dy jastik, një jorgan i lehtë dhe mbulesa waterproof, me 10 vite garanci dhe 150 ditë provë, sepse një gjumë i mirë nuk është vetëm rehati, është mënyra si zgjohem në mëngjes. Energjia që kam për vajzën time, për punën dhe për ëndrat që vazhdoj t'i ndërtoj çdo ditë. Fly Flex është një nga ato zgjedhje të vogla që bëjnë një ndryshim të madh. Ju përqafoj.